ka shku kjo javë në kinema? Mirë ka shku shumë. Ai filmi Christmas u mirëprit shumë nga publiku, e kanë dasht, kanë ardhë dhe kanë shiku, edhe u konë tepër atmosfera e mirë. Një Do më film thonë, shumë i pak mirë. publik, po, ka pak ke pas, mirë mjaftueshëm gjithçka. u konë. Tepër Edhe e, dikush ndoket e ka fitu dy, a i fitoi javën e kaluar? I ka fitu edhe A ka u ardhë ardhë, marr? po, u E, ardhë. mirë shumë. Do më thonë, erdhi murë edhe këtë gjithçka Edhe e në ka rregull. pa filmin edhe u knaq. S'ka pagu kurgjo se e ka fitu dy bileta. Na i Pa san- dy java s'pe thojmë na thjeni thjeni në telefon. Po pra, edhe sot në dëgjoni ju krejt çka jeni tu na dëgju, tu na po. Ka fundi na japim një 10 sekondsh për me na thirr me fitu dy bileta për këtë javë tash. Kush është i zoti, kanë thonë Fidani, kalon fjalë, me si gop i zi moti. I lënë kështu do Atëherë fjalë. mundi e. pikti momentit me telefonu edhe me fitu dy bileta falas në Kino Yuri Ohana në premier. Tash e merrni vesh çfarë premiere mirë është. Do të jetë javë e mirë edhe Po, tash, do po, të jetë po. weekend i mirë. Atëherë, këtë javë kemi premier një super film, Wow. një film shumë të pritur, gjatë, Avatar Fire and Ash. I kemi pas edhe dy filma tjerë të Avatarit përpara. Avatar 1 ka qenë në tokë, Avatar 2 në ujë, ndërsa tash është në zjarr. Aj, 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 aj. Është një do më thonë, super, super qysh thonë- film. Qysh është ajo fjala i qimetit, zjarmit edhe ujit do të miruj. Është një super film. Atëherë një histori plot aksion edhe plot fantazi, ku Pandora rikthehet më madhështore se kurrë më parë. Për të zot. E në këtë film theksohen disa tema si lufta, dhimbja, hakmarrja edhe mbijetesa. Dhe Është një super super film që duhet pa tjetër marrë mi shiku në kino Hyri Johana, përjetohet shumë ndryshe filmi në kino. Normalisht është doket këtë film tjetër. Krejt tjetër. Unë pro me pash një film që e keni pas në premierën para disa ditëve. Cili? S'po më kujtohet emri për momentin. Edhe e përjetova mirë, po veç Ti ishe e ardhë në mendova kino? qysh kisha mi përjetu në kinema. Kështu që Në ekranin e ju madh, bëjmë zoni thirrje madh. Të gjithëve ju bëjmë thirrje me ardh. Avatar, Fire and Ash, një super film. Do të thonë premiera është në New York edhe në Hyrje Hana. Po. Biletën u pak më herët për shkak të orës. Po. Po, Ashtu ata ky vjen. kanë 7 orë me vonesë, ata mrapa janë në New Yorki, nuk s'di mo kur dojnë më bo njerëz. ata. Por, Avatari vetëm sonte si premier do të shfaqet me syza 3D. Aj, Atëherë nëse përte, doni zot. me përjetu filmin hala ma mirë, me syza 3D duhet më ardhë sot. E, në rishfaqje tjera kemi jo 3D, pa syza. Për 2D. Po. Atëherë mos e humbesni sot si premier me syza 3D. Po i tregoj edhe oraret Syzat ata tjera. janë në kinema do mi marrë me vete. Jo, në kinema. Po kallzoj, unë e di që janë, vish, po kam qenë. Në kinema, në kinema, na syzat jo i japim keni në kinema, syzat. tu i jovnojmë, ka të dilni ju hekim, se Po, mundi mi sa marrë me është filmi vete. pak i gjatë edhe ta majnë me përjetojnë filmin. Para më do me shku në kush me syza 3D në shtëpi, mi marrë me harru, ku shkon Krejt atje, rrugës, tu i dal avatari. Tu i dal avatari edhe ku ti del baba nona përpara, ah, ta blaqon. Atëherë e qesim edhe avatarin më orare. Po, e kemi kalendarin këtu. Po, Kemi këtu kalendarin. Pak. mirë, që kjo është avatari më orare, do më thonë gjatë kësaj jave, 3 ditë, 3 ditë do ta rishfaqim avatarin. Sonte si premier, si që thash, në ora 20, me syze 3D mos harani, atëherë të shtunen prap, në ora 17, edhe të dielën në ora 20. Tri orare të shfaqjes të kësaj premiere. Por e qesim edhe kalendarin javor, Ja, dhe I ja. tregojmë edhe filma tjerë që do të shfaqen gjatë kësaj fundjave. Sonte në ora 18, 19 dhjetor, filmi A Mouse Hunt for Christmas, premiera e kaluar, në ora 20 premiera Avatar Fire and Ash, e shtun 20 dhjetor në ora 13 Zootopia 2, në ora 15 Lilo and Stitch për fëmijë për rap njerëz, në ora 17 Avatar Fire and Ash, edhe në ora 20:15 Five Nights at Freddy's. Një super film. Dyshja, Five Nights Dyshi. at Freddy 2. Tani e kemi edhe të dielen, kur s'dini shka me bo kinemaja shumë filma për ju, po shfaq. E kemi në ora 13 Grand Prix of Europe, në ora 16 Zootopia 2, në ora 18 A Mouse Hunt for Christmas, Edhe premiera në ora 20. Avatar Fire and Ash. Prej të zot. Njerëz, mos u ankoj që thot Edi, kinemaja shumë filma. Jo ma po se shfaq s'pe për kena ju. bre ku me shku, qe? Qa kinemaja? Qe kinema, mirë po, nxehtë po, Tana të pastër mira. po, bukur po, kualitet Premierat ma po, të rejat po. Zo po, premiera e re po, përkthimi Krejt, shqip krejt, po. krejt, krejt, krejt. Popcorna po. Popcorna Gjithçka po. shka dojnë me hongër me Ma se bikleti ato, kemi. ato ma se varet prej sa kiti marak me hongër. Po nuk është mirë me u anku. Ej, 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 ej. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, mirë mëngjes. Mirë mëngjes krejtve. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Muzike. Ama mirë këtu, a atje.